Qeveria e re e përkohshme e Ukrainës u prezantua gjatë ditës së mërkurë përpara sheshit Pavarësia në Kiev. Këshilli i këtij të fundit ka emëruar Arseni Yatsenyuk si kryeministër, ndërsa kabineti i tij qeverisës, kryesisht me aktivistët më të rëndësishëm, pritet të marrë votë besimin ditën e njëjtë. Yatsenyuk, i cili ishte një prej liderëve kryesor të opozitës gjatë protestave që shpërthyen në nëntor të vitit të kaluar, do të udhëheq vendin deri në zgjedhjet e parakoshme të 25 majit. Kryeministri i Ukrainës paralajmëroi nevojën urgjente për të ndërmarrë hapa të papëlqyeshme nga populli në mënyrë që vendi të marrë veten ekonomikisht. Sipas tij, qeveria dhe presidenti më parshëm ishin të korruptuar, saqë vendi ndodhej në një situatë shumë të vështirë ekonomike. Jemi në prag të një katastrofe ndaj mirë se erdhët në ferr, shtoi ai. Zyrtarët aktual të qeverisë kanë parashkuar se vendi ka nevojë për 35 miliard dollar borx për të shmangur falimentin gjatë dy viteve të ardhshme. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ofruar të japin Ukrainës një garanci për një borx deri në 1 miliard dollar për të ndihmuar në stabilizimin e ekonomisë së saj. Ndërkohë, sekretari amerikan i shtetit John Kerry paralajmëroi ndërkaq Rusinë se do të bënte një gabim të madh nëse niste ndonjë ndërhyrje ushtarake në Ukrainë.